Me Telecom, qastet magjike të festave vazhdojnë për jetë, sepse dhurata jonë për ju është Internet for Life. Zgjidhni telefonin tuaj në rrjetin më të madh të dyqaneve Telecom dhe përfitoni internet falas për jetë. Gëzuar, Telecom, rrjeti që na lidh kudo dhe në çdo qast. Emri numër 1 i telekomunikacionit në Evropë.